Gjatë këtyre ditve, Blut e Durrësit i kanë shtuar kontrollet në zonën bregdetare. Kështu, në bashkëpunim me Inspektoriatin Kombëtar të Mjedisit dhe Territorit, është evidentuar te Shkëmbi Kavajës një rast i zaptimit të pronës publike dhe ndërtimit pa leje. Si pasoj, është vënë në pranga një shtetas me inicialet IK për veprat penale, ndërtimi pa lishëm dhe pushtimi i tokës. Para lokalit të tij është konstatuar se ai kishte zaptuar në mënyrë të palishme një sipërfaqe toke pronë publike plazh duke rrethuar me mur dhe plate betoni. Në vijim të veprimeve, specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë plazh arrestuan në flagrancë shtetasin 66 vjeçar banues në Durrës. Ndërkohë, IKMT ka plotësuar dokumentacionin për prishjen e këtij ndërtimi brenda 5 ditësh, ndërsa materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme.